Ditën e sotshme jam parë kota protagonist së bashku në shoqërinë e njëri tjetrit. Sheila, Ardit Cuni dhe Lediana Prenga dhe disa figura të njohura të ekranit të gjithë së bashku. Ndërkohë këta të tre kanë qenë së bashku në ferm duke kënduar Sheila këngën e Ledianës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje kjo mund të ketë qenë edhe një ironi për këngën e Mevlanit, që ka bërë kohët e fundit dhe e ka ndryshuar këngën Lediana duke e bërë bota ime. Kjo mund të ketë qenë një sinjal që Sheila ka dhënë Mevlanit, ose mund të ketë qenë një ironi për këngën e Ledianës.